Se edhe këtë diskutim vjen pas një ngjarje shumë të rëndë, duket sikur çdo gjë, çdo fjalë që ne themi është e pamjaftueshme, është shumë vonë ose nuk di vetë çfarë të thuash në këtë lloj situata, sepse ne kemi dështuar, qoftë si shoqëri, qoftë si institucione, ndaj ne prodhojmë situata që nuk janë vetëm vrasje. Kemi të kaluar çdo lloj normaliteti, kemi vetë flijimin në qoftë se vërtetohet që është ashtu. Të një nënë me tre fëmijë. Zonja e përmendi pak më parë për femicidin. Vetëm vitin e kaluar, shoqëria shqiptare çdo 18 ditë ka humbur një grua për shkak të femicidit. Pra çdo 18 ditë një nga ne ka humbur një familjare të vetën. Nuk jemi duke folur për raste të izoluara dhe në fakt mua përveç të gjithë gjërës më ka shqetësuar pak edhe mbulimi mediatik dhe gjithmonë më shqetëson mënyra se si këto raste raportohen si raste të izoluara, të një çifti, ose të një krahine, ose në këtë rast, për shumbull, pash raportime në raport me komunitetin, sepse flite që vinde nga komunitet rom. Ndërkohë që këto gjyra që pëndohë dhe një reflektim i të gjithë shoqërisë tonë, një reflektim i mënyrës si kemi ndërtuar familjen, si kemi ndërtuar institucionet, si mësojmë fëmijët, vajzat e djemë, si mësojmë të raportohen tjetrit, sepse në këtë rast një grua që vetë flijohet, do me thënë që ka qenë e pambështetur nga familja e saj, ka qenë e pambështetur nga institucionet e policisë dhe gjykatës, ka qenë e pambështetur nga institucionet fetare, në qoftë se ka pasur akses të to, pra çdo institucion të cilin ne mendojmë se mund ta shpëtonte, e ka lëshuar. Dhe gratë sot ndihen të tilla, për fat keq, ti e shikon dhe ndonjëherë është vështirë edhe për ne që t'ju japim një zgjidhje grave, sepse ne mund t'ju themi çdo ditë dhe është shumë mirë të denoncojmë, por momentin që nuk kanë mbështetje financiare dhe shteti nuk ju ofron mbështetje financiare që këto gra të largohen nga dhunuesi tyre dhe të jetojnë në një strehim të sigurt dhe me një punë që do t'i mbajë. Në momentin që ato nuk kanë këtë lloj sigurie, që është baza për krijimin e çdo lloji jete, është shumë e vështirë për gratë që të dalin nga rrethi dhunës. Shto këtu paragjykimin, shto këtu paragjykimin që vjen jo vetëm nga po them bashkëshortin të rast, nga familja e saj, nga institucionet shtetërore, nga policia kur raportojnë, shpeshherë kthehen mbrapsht nga vetë komisariatet me justifikimin që po mirë se edhe ne errahim gratë ndonjëherë. Dhe një grua që dëgjon këtë nga shefi komisariatit ka bërë gjithat luftë që të dalin nga ky rreth dhune dhe dëgjon këtë, është shumë herë më e vështirë që ta raportoj të shoqin. Në këtë pikë unë shoh që ne mund të flasim patjetër që në aspektin moral, në aspektin social kemi dështuar, por nga ana tjetër, nëse mund të kërkojmë llogari është në aspektin e legjislacionit dhe në aspektin e autoriteteve. Autoritetet në gjykimin tim janë të pafta sot për t'i mbrojtur gratë, sepse mendoj që asë nuk e din situatën reale. Ne nuk kemi sot një studim bi femicidin, për shumë. Di që po e bën avokati popullit, që është një gjë shumë e mirë, për është shumë vonë. Është shumë vonë, ndërkoj që ne humbim 10-10 gra çdo ditë. është shumë vonë kur të gjithë ne në familje tona e dim që të afërmet tona dhunohen, që psikologjikisht, fizikisht, ekonomikisht, etj. Dhe jemi të pazot si shoqëri që ti themi kjo gjë nuk duhet të ndodhë më. Dhe nuk duhet të ndodhë më jo sepse janë gra, po nuk duhet të ndodhë më sepse janë njerëz. Dhe si njerëz, e drejta jetës është e drejt parsore tyre.